on this day. Më 14 prill të vitit 1779, lindi Teodor Kolokotroni, Arvanitas Arbëresh i Greqis, pjesmarës në luft për shlirimin dhe pavarësin e Greqis. Përveç Kolokotronit në luft për shlirimin e Greqis, kanë marrë pjesë edhe shumë luftëtar të shquar Arvanitas, si Marko Boçari, Gjergj Kundurjoti, Kiço Xhavella, Andoni Kryziu, Ago Vasjari e të tjerë. 1957, lindi Bobby Brown. 64 vjeçari themeloi kompaninë e suksesshme të kozmetikës që mban emrin e saj, Bobby Brown Cosmetics, dhe ka shkruar shumë libra mbi bukurinë e fytyrës. 14 prill 1958, lindi Peter Capaldi, aktori britanik i Doctor Who, feston 64 vjetorin e lindjes. Irma Libohova feston sot 63 vjetorin e lindjes. Këngëtarja lindi më 14 prill 1959. 1973 ka lindur aktori Adrien Brody, fituesi I çmimit Oscar për rolin e tij të pianisti. Sot mbush 49 vjeç. Sot është edhe ditëlindja e Da Brat. 48 vjeçaria ishte femra e parë repere që lançoi një album platinium për shitjet e larta. Ka bashkëpunuar me Kelly Rowland dhe Lil Wayne. 14 prill 1977 lindi aktoria Sarah Michelle Gellar. 45 vjeçaria mori famë me serialin Buffy the Vampire Slayer, me të cilin fitoi 5 çmime Teen Choice. Gjithashtu ka interpretuar te filmi Cruel Intentions, me të cilin fitoi një çmim MTV për puthjen më të mirë me Selma Blair. 14 prill 1988 lindi Chris Wood. Aktori u bë I njohur me interpretimin te ditari një vampiri. 1989, lindi Dafina Zeqiri, këngëtarja nga Kosova, feston sot 33 vjetorin e lindjes. 14 prill 1993, lindi Josephine Scriver, modelja e Calvin Klein, Gucci, DKNY apo Victoria's Secret, që numron më shumë se 6 milion ndjekës në Instagram. Në po të njëjtën ditë vit, lindi dhe DJ Getter, 29 vjeçari, është dhe producent I disa hiteve muzikore. 14 prill të vitit 1999 ndërroi jetë në Kosovë Sami Peja, profesor I burgosur politik dhe veprimtar I çështjes kombëtare. On this day.